Ky boti thot vezët janë të vjetra. Ti që qëngër ke kaq i njof kërke vezët se janë të vjetra apo janë të reja. Zotri i dashur, ne vezët i blejmë supermarket, nuk vem te koteci pulave t'i marrim, nuk kemi pula. Njërin kohë, merreshin vezët te koteci, tani s'ka. Atë që të çon boti dhe ne kërkojmë gjithmonë për të marrë vezët bio që janë të shkruajtra lart. Të vjetra apo të reja, ato na jep shteti e të marrim. Ti që qenë ke kaq i shkencës për vezët. Ti s'ku ishe brenda të vezave. Edhe provove para se ta thyej unë. Ishte e re apo ishte e vjetër? Ajde mende, ajde. Ja keni këput. Mbylle. Ja keni këput kot. Megjithatë, faleminderit për atë pyetjen tënde që vezët ishin të vjetra. Kur të vete supermarket të të diel, se i marrim çdo javë, do t'ja plas atij supermarketit kokë. I them, ka thënë njëri në Facebook që vezët janë të reja, janë të vjetra. Pastaj, që do vej puna? A, ti s'do kesh vezë fare re, do malli ti.